Sot ishte data kur ministri i Brendshëm bëri të ditur se do t'i dorëzonte kryeministrit Rama emrin që sipas tij do të duhej të emërohej drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Lidhem me kolegun Igli Çelmeta për të mësuar diçka më shumë. Igli, përshëndetje. Zoti Rama nuk ndodhet në fakt në Shqipëri. Megjithatë, çfarë informacioni keni ju? Ai është dërguar në mënyrë tjetër, emri i përzgjedhur për drejtor policie? Përshëndetje Ola, edhe pse kanë kaluar 3 ditë nga përfundimi i garës dhe konkursit për përzgjedhjen e drejtorit të ri të përgjithshëm të policisë së shtetit, ende nuk është bërë zyrtar emri i ri i drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Edhe pse më parë ministri i Brendshëm Ervin Hoxha deklaroi që brenda kësaj jave, të paktën ditën e premte me datë 27 shtator, do bëhej publik emri i drejtorit të ri të përgjithshëm të policisë së shtetit dhe ministri do ja propozonte kryeministrit Rama. Por për shkak të agjendës së ngjeshur të kryeministit Rama jashtë vendit, News 24 ka mësuar zyrtarisht nga Ministria e Brendshme që ditën e hënë ministri i Brendshëm Ervin Hoxha do i propozojë kryeministit Rama emrin e ri të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. A keni ju informacion se cilët janë kandidatët më potencialet, themi, për të marrë postin e drejtorit të përgjithshëm? Pola, fillimisht pati 15 kandidatë, të cilët aplikuan për postin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, të cilët aplikuan në Ministrinë e Brendshme, më pas një komision i posaçëm vlerësues bëri skualifikimin e 4 kandidatëve dhe në total aplikuan, pra kandiduan për postin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit 11 kandidatë. Burime për News 24 bëjnë me dije që tashmë lista është shkurur dhe janë 4 kandidatë potencial për të marrë postin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit në bazë të vlerësimit të bërë nga komisioni i posaçëm në Ministrinë e Brendshme. Kandidatët potencial për të marrë drejtimin e policisë së shtetit janë Ilir Poroda, drejtori aktual i policisë së Elbasanit, Skënder Hitaj, drejtori aktual i policisë së Durrësit, Neritan Albati, drejtori i policisë kriminale në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit dhe Altin Mema, zëvendës drejtor në policinë e Lezhës. Këto janë 4 kandidatët potencial për të marrë drejtimin e policisë së shtetit dhe një nga këto emra do i propozohet kryeministit Rama ditën e hënë nga ministri i Brendshëm Ervin Hoxha. Kush prej tyre mendoni mund të ishte i zgjedhur i zotit Rama? Kryeministri Rama, Ola, ka treguar gjithmonë që është i paparashikueshëm në zgjedhjet e tij dhe mos na duket çudi që ditën e hënë të shohim që drejtimin e policisë së shtetit ta marrë një emër i cili nuk është përfolur fare si kandidat potencial për të marrë drejtimin e policisë së shtetit. E kuptoj. Igli, faleminderit për informacionet e përcjella në studio. Faleminderit juve.